Një 49 vjeçar shqiptar I dënuar me 29 vjet burg nga Italia për pjesëmarrje në një organizatë kriminale për trafikim të lëndëve narkotike, kishte zgjedhur Kuçovën për t'u strehuar në përpjekje për t'i shpëtuar drejtësisë, por plani I dështoi. Armando Pietri përfundoi në rrjetën e policisë së shtetit pasi agentët kishin marrë informacion në rrugë operative për shtëpinë ku ai qëndronte, ndërsa ishte person në kërkim ndërkombëtar. Për strehimin e të kërkuarit të drejtësisë, e pësoi edhe pronari 53 vjeçar I shtëpisë, në të cilin blut gjetën edhe një sasi lënde narkotike, çka ja rëndoi pozitat para drejtësisë. Policia e shtetit tha se Armando Pietri do të ekstradohet drejt Italisë për të vuajtur dënimin për 29 vitesh burg të dhënë nga drejtësia italiane. Drejtoria e forcës së posaçme operacionale në Tiranë ndërkohë vuri në pranga një 49 vjeçar nga Tepelena, I akuzuar për kultivim të bimëve narkotike në Kosovë. Oltjon Shehu ishte person në kërkim pasi gjykata themelore e Gjakovës në muajin shkurt 2025 I ka saktuar masën e sigurisë arrest në burg për këtë veprimtari kriminale. Interpol Tirana tha se po vijon bashkëpunimin me agjencitë ligjzbatuese në Kosovë për të finalizuar procedurën për ekstradimin e 49 vjeçarit.